Nga Vlora, presidenti Ilir Meta mohoi se zhvillon të takimet të fshehta, jo protokolare dhe lëvizte natën. Madja i artikuloi para gazetarve që të verifikonin çdo takim të zhvilluar me banorët. Referuar kësaj deklarate, gazeta Tema ka publikuar një tjetër video të tij në Vlorë, një vizit në pamje pazakont dhe misterioze presidentit Meta në një banesë private. Nga sa shohim në këtë pamje, kemi të bëjmë me një vilë disa kate nga e cila shohim të zbres presidenti. Meta në këtë takim ka qenë vetëm dhe nuk shoqëroi nga asnjë bashkëpunëtor shoqërues, madje nuk ka as eskortën me të cilin ai shoqërohet nga Garda Republikës. Pas daljes nga shtëpia, edhe pse nuk ka asnjë banor, ai ka përshëndetur me dorë, ndoshta duke menduar se përballë ka patur mbështetës të tij dhe jo një gazetar të gazetës Tema, sikurse publikon vetë media. Duket se kjo vizitë ka qenë ekstremisht private, pasi rrugica ka qenë e boshatisur dhe nuk ka pasur as makina shoqëruese të eskortës së presidentit, me përjashtim të asaj që e transportoi në këtë lagje të Vlorës. Por edhe më herët janë publikuar të tjera pamje të takimeve të presidentit Meta, si ajo në vranisht të Vlorës, ku shfaqet në një drek me praninë e 30 personave, duke konsumuar pije alkolike dhe ushqim të bollshëm, në shkelje të masave dhe protokolleve anti-Covid.